Pas një javë tensionesh mes drejtësisë dhe dritëandajtit, gjykata e krimeve të rënda do të shndrohet të martën në një plan operacional për të siguruar një proces që duket se është kthyer në kalin e Trojës për togat e zeza. Krerët e policisë së shtetit dhe policisë së Tiranës, bashkë me krerët e gjykatës për krime të rënda, kanë hartuar me detaje një plan operacional që synon të garantoj procesin e tensionuar ndaj dritëandajtit. Burime nga policia bëjnë me dije se mes drejtuesve më të lartë të policisë, asaj të Tiranës, kreu dhe drejtuesve të gjykatës, ka patur një komunikim të vazhdueshëm që seanca e së martës të jetë e garantuar. Madje për këtë, ka patur edhe një takim mes tyre. Kjo pasi brenda një jave mes të pandehurit dhe trupës gjykuese dhe vetë administratës së burgut, ka patur tension në rritje. Transferimi dritëandajtit nga burgu 302 drejt atij 313 duket se i ka sjell mjaft telashe punonjësve të policisë së burgut. Një kontroll rutini i burgut, Jordan Misja, në qelinë e tij pak pas mesnatës së të shtunës, ka bërë që i akuzuari për vrasjen e 4 policëve në gushtin e 2009-s në Durrës të tentoj të qëlloj me grushta shefin e policisë së burgut 313. Sipas administratës së burgut të sigurisë së lartë, Dajti ka refuzuar këtë kontroll duke i bërë thirrje të largohen nga qelia e tij. Në debate sipër ai ka tentuar të qëlloj me grushta, por ka qenë ndërhyrje e shpejtë e grupit të gatshëm, ajo që ka shmangur një incident të mundshëm. Në më pak se një javë, dritëandajti është kthyer në qendër të vëmendjes, duke qenë se nga kafazit pandehurit në gjykatën e krimeve të rënda, ai kërcënoi gjyqtarjen në çështjes së tij Idriz Mulkurti. Pa u shuar mirë jehon e këtij lajmi dritëandajti, mes natën e sejnte së kaluar, tentoi t'i vinte flakën qelisë së tij. Me një çakmak në duar, ai u përpoq të diqte batanien e tij, por ndërhyrja e shpejtë e gardianëve të 313-s shmangën një tragjedi të mundshme. Ndërkohë ditën e martë, pritet të zhvillohet seanca numër 272 në ngarkim të dritëandajtit.